nëse të lindurit gay është një zgjedhje kur zgjedhët ju të jeni heteroseksual? Në një shoqëri që shpesh është e lidhur ngushtë me normat dhe konventat tradicionale, diskutimet mbi orientimin seksual janë shndërruar në një nga çështjet më të diskutueshme dhe delikate të kohëve moderne. Dilema nëse orientimi seksual është një zgjedhje personale apo një aspekt i pandryshueshëm i identitetit të individit ka nxitur debate të zjarta, të cilat prekin jo vetëm dimensionet personale dhe etike, por edhe ato politike dhe kulturore. Në këtë artikull, do të thellojmë këtë debat duke shqyrtuar argumentet nga të dyja anët, ata që besojnë se orientimi seksual është një zgjedhje e vetëdijshme dhe ata që e konsiderojnë atë një rezultat të faktorëve të paracaktuar biologjikisht dhe psikologjikisht. Do të eksplorojmë gjithashtu ndikimet shoqërore që ndikojnë në perceptimin dhe pranimin e orientimeve të ndryshme seksuale, duke përfshirë përvojat e njerëzve LGBTQ dhe sfidat që ata përballen në një botë që ende lufton me pranim dhe diversitet. Përtej argumenteve tradicionale, do të hedhim një vështrim më të gjerë mbi studimet shkencore që kanë hulumtuar këtë çështje nga një perspektivë biologjike, duke përfshirë teoritë mbi gjenetikën dhe neurobiologjinë e orientimit seksual, si dhe mbi faktorët psikologjik që mund të luajnë një rol të rëndësishëm në formësimin e identitetit seksual të një individi. Për më tepër, do të analizojmë ndikimin e kulturës dhe shoqërisë duke përfshirë si normat dhe pritshmëritë sociale mund të ndikojnë në mënyrën se si individet e përjetojnë dhe shprehin seksualitetin e tyre. Në fund, qëllimi i këtij artikulli është të ofrojë një vështrim gjithëpërfshirës dhe të balancuar mbi një temë që është kaq komplekse dhe që prek thellë identitetin dhe jetën e individëve. Duke shqyrtuar argumentet, provat shkencore dhe ndikimet shoqërore, shpresojmë të kontribuojmë në një kuptim më të qartë dhe më të thellë të çështjes, si dhe të inkurajojmë një debat më të informuar dhe më të ndjeshëm për orientimin seksual në shoqërinë tonë. Historiku i diskursit mbi orientimin seksual. Rrënjët historike dhe fetare. Diskutimi mbi orientimin seksual ka rrënje të thella historike dhe kulturore dhe nuk është një fenomen i ri në shoqërinë njerëzore. Që nga antikiteti, konceptet dhe qëndrimet ndaj orientimit seksual kanë ndryshuar në mënyrë dramatike në varësi të kontekstit kulturor dhe social. Në shumë civilizime të lashta, marrëdhëniet homoseksuale jo vetëm që ishin të pranuara, por shpesh luanin një rol të rëndësishëm në strukturat sociale dhe edukative. Për shembull, në Greqinë e lashtë, marrëdhëniet midis burrave, veçanërisht ato midis një burri të ri dhe një burri të rritur, të njohura si pederasti, ishin të pranuara dhe madje të vlerësuara në kontekstin edukativ dhe kulturor. Këto marrëdhënie shpesh shiheshin si një mënyrë për të transmetuar njohuri, vlera morale dhe virtyte nga një gjeneratë te tjetra. Filozofë të mëdhenj si Platoni dhe Aristoteli kanë diskutuar këto marrëdhënie në shkrimet e tyre, duke reflektuar se si ato ndikuan në zhvillimin e karakterit dhe qytetarisë së individit. Në këtë periudhë, seksualiteti nuk ishte i ndarë në kategori rigide si homoseksual ose heteroseksual, por ishte më shumë një aspekt fluid i marrëdhënieve ndërpersonale. Në Romën e lashtë, marrëdhëniet homoseksuale gjithashtu ishin të pranishme dhe shpesh përfshinin figura të fuqishme politike dhe ushtarake. Edhe pse kishte disa norma që rregullonin këto marrëdhënie, si p.sër. mosbatimi i pasivitetit nga burrat e lirë, prapseprap, marrëdhëniet midis burrave nuk ishin të stigmatizuara në të njëjtën mënyrë siç u bën më vonë. Për shembull, perandorët romak si Hadriani ishin të njohur për marrëdhëniet e tyre me burra të tjerë, dhe këto marrëdhënie nuk dëmtonin statusin e tyre publik apo reputacionin. Megjithatë, me shfaqjen dhe rritjen e influencës së feve abrahamike, krishterizmit, judaizmit dhe islamit, qëndrimet ndaj orientimit seksual filluan të ndryshojnë ndjeshëm. Në këto fe, marrëdhëniet homoseksuale u pan si mëkatare dhe kundër rendit natyror të krijuar nga Zoti. Si rezultat, ato filluan të stigmatizohen dhe të ndalohen në mënyrë rigoroze. Krishterizmi, në veçanti, pati një ndikim të thellë në formimin e qëndrimeve shoqërore ndaj seksualitetit në Evropë dhe më gjerë. Me kalimin e kohës, kisha filloi të impononte norma strikte morale dhe ligjore që ndalonin çdo formë të marrëdhënieve homoseksuale, duke i konsideruar ato si mëkate të rënda që duhej të ndëshkoheshin. Ky ndryshim në perceptim dhe trajtim i orientimit seksual kishte pasoja të gjera për shoqëritë perëndimore, duke formësuar ligjet, kulturën dhe moralin publik për shekuj me radhë. Ndërkohë që qëndrimet e lashta ndaj homoseksualitetit ishin më të hapura dhe fleksibile. Ndikimi i feve abrahamike solli një periudhë të gjatë ku orientimi seksual që devionte nga normat heteroseksuale u përndoq dhe u stigmatizua në mënyrë të ashpër.
Vetëm në shekujt e fundit ka filluar një rikthim i ngadalshëm drejt një kuptimi dhe pranimi më të gjerë të diversitetit seksual, megjithse kjo rrugë ka qenë dhe mbetet sfiduese në shumë shoqëri të botës. Zhvillimi i shkencës dhe psikologjisë. Në shekujt Xhixhe dhe Xhixhe, zhvillimi i shkencës dhe psikologjisë filloi të sfidojë normat dhe perceptimet tradicionale rreth seksualitetit, duke hapur rrugën për një kuptim më të thellë dhe më të ndjeshëm të orientimit seksual. Këto shekuj shënuan një periudhë të rëndësishme ku seksologët dhe psikologët filluan të eksplorojnë seksualitetin njerëzor në mënyrë më sistematike dhe shkencore, duke kontribuar në formësimin e diskursit modern mbi orientimin seksual. Një nga figurat më të rëndësishme të kësaj periudhe ishte Sigmund Freud, themeluesi i psikoanalizës. Freud propozoi që seksualiteti ishte një aspekt thelbësor dhe kompleks i personalitetit të njerëzit, i cili fillonte të formohej që nga fëmijëria. Ai argumentoi se të gjithë njerëzit kalojnë nëpër faza të ndryshme të zhvillimit psikoseksual dhe se orientimi seksual është i lidhur ngushtë me këtë proces. Megjithse disa nga teoritë e tij, si ajo mbi kompleksi i Edipit, janë kontestuar dhe debatohen edhe sot, kontributi i Freudit në të kuptuarit e seksualitetit si një pjesë e ndërlikuar dhe e natyrshme e personalitetit të individit ishte thelbësor për të zhvendosur diskutimin nga një qasje moralo-fetare në një qasje më shkencore. Një tjetër figurë kyçe në zhvillimin e seksologjisë ishte Havelock Ellis, një nga pionierët e seksologjisë moderne. Ellis ishte një ndër të parët që studioi homoseksualitetin në mënyrë të detajuar dhe shkencore, duke e konsideruar atë si një variacion të natyrshëm të seksualitetit njerëzor dhe jo si një patologji ose mëkat. Në librin e tij të famshëm Seksualiteti në Evropë Perëndimore, Ellis argumentoi se homoseksualiteti ishte një fenomen i zakonshëm që ndodhte në të gjitha shoqëritë dhe kulturat. Dhe ai e kundërshtoi idenë se ishte një devijim moral ose një sëmundje që duhej trajtuar ose kuruar. Punimet e Ellisit luajtën një rol të rëndësishëm në çmontimin e disa prej stigmatizimeve që kishin rrethuar homoseksualitetin për shekuj me radhë. Këto studime shkencore dhe të tjera të ngjashme filluan të ndryshojnë perceptimin e orientimit seksual nga një çështje morale dhe fetare në një çështje të ndërlikuar psikologjike dhe biologjike. Studimet e mëvonshme, përfshirë ato nga Alfred Kinsey në mesin e shekullit Xhixhe, zjeruan më tej këtë kuptim. Kinsey, përmes hulumtimeve të tij të gjera dhe të njohura, zbuloi se seksualiteti nuk është një kategori e fiksuar, por më tepër një spektër me shumë variacione. Raportet e Kinsey mbi sjelljen seksuale në meshkuj dhe femra nxorren në pah faktin se shumica e njerëzve kanë përvoja dhe ndjenja seksuale që nuk bien qartë në kategori binare si heteroseksual ose homoseksual. Kjo qasje spektrale e Kinseyit ndaj seksualitetit kontribuoi në normalizimin e një gamë më të gjerë të përvojave seksuale dhe në rritjen e pranimit të diversitetit seksual në shoqëri. Ky përparim në të kuptuarit shkencor të seksualitetit gjatë shekujve Xhixhe dhe Xhixhe pati një ndikim të thellë në shoqëri, duke hapur rrugën për lëvizjet e të drejtave civile dhe LGBTQ në fund të shekullit Xhixhe. Njerëzit filluan të sfidojnë ligjet dhe normat që diskriminonin orientimet seksuale jo heteroseksuale dhe u zhvilluan lëvizje për pranim dhe barazi. Ndërsa diskutimi mbi orientimin seksual vazhdon edhe sot, përparimi i bërë nga shkenca dhe psikologjia gjatë kësaj periudhe historike shënoi një hap të madh drejt një shoqërie më të hapur dhe të pranueshme për të gjithë njerëzit, pavarësisht nga orientimi i tyre seksual. Orientimi seksual, një çështje biologjike apo zgjedhje personale? Argumentet për orientimin seksual si zgjedhje. Një nga argumentet më të zakonshme për idenë se orientimi seksual është një zgjedhje lidhet me përvojat subjektive të individëve, të cilët ndjejnë se kanë një farë kontrolli mbi tërheqjet e tyre seksuale dhe mund të zgjedhin se me këndijen të tërhequr. Këto argumente shpesh bazohen në rrëfimet personale të njerëzve që kanë përjetuar ndryshime në preferencat e tyre seksuale gjatë jetës së tyre, duke sugjeruar se orientimi seksual mund të jetë më fleksibël dhe indikuar nga faktorë të ndryshëm. Një shembull i zakonshëm është ai individëve që raportojnë se kanë përjetuar ndryshime në tërheqjet e tyre seksuale gjatë fazave të ndryshme të jetës. Për disa, këto ndryshime mund të ndodhin natyrshëm si pjesë e zhvillimit personal, ndërsa për të tjerët, ato mund të jenë rezultat i rrethanave specifike, si ndikimi i një marrëdhënieje të veçantë, përvoja traumatike, apo ndonjë faktor tjetër emocional. Këto ndryshime në preferencat seksuale mund të interpretohen nga disa si dëshmi se orientimi seksual nuk është domosdoshmërisht i fiksuar, por mund të jetë subjekt i ndryshimeve në bazë të përvojave dhe zgjedhjeve personale.
Një tjetër pikë që përkrasit e këtij argumenti shpesh theksojnë është ndikimi i presionit shoqëror, kulturor dhe edukativ mbi zgjedhjet seksuale. Në shoqëri ku homoseksualiteti është i stigmatizuar ose i ndaluar, individët mund të ndihen të detyruar të konformohen me normat heteroseksuale për të shmangur përjashtimin social, për të ruajtur marrëdhëniet familjare, ose për të siguruar një jetë më të qetë dhe të pranueshme nga të tjerët. Për shembull, në shumë kultura tradicionale, pritshmëritë familjare dhe shoqërore për martesë dhe riprodhim mund të ushtrojnë presion të madh mbi individët për të zgjedhur një partner të seksit të kundërt, edhe nëse tërheqjet e tyre natyrale janë drejt të njëjtit seks. Këto zgjedhje mund të jenë të përkohshme dhe të bazuara në nevojën për pranueshmëri shoqërore më shumë sesa në orientimin e tyre të vërtet seksual. Për më tepër, disa njerëz që kanë kaluar nga një orientim seksual në një tjetër gjatë jetës së tyre, mund të ndjejnë se kanë zgjedhur vetë këto ndryshime, edhe nëse ato ndodhen në mënyrë të pavetëdijshme apo si përgjigje ndaj rrethanave të caktuara. Një individ mund të përjetojë tërheqje ndaj të dy gjinive në faza të ndryshme të jetës dhe mund të vendosë të eksplorojë një orientim të caktuar bazuar në përvojat dhe ndjenjat e tij në një moment të caktuar. Kjo ndjenjë e zgjedhjes mund të përforcohet nga fakti që disa individ kanë përjetuar faza të ndryshme të orientimit seksual, duke kaluar nga heteroseksualiteti në homoseksualitet ose anasjelltas, ose duke përjetuar tërheqje biseksuale gjatë jetës së tyre. Megjithatë, është e rëndësishme të theksohet se këto përvoja individuale nuk janë përfaqësuese për të gjithë njerëzit dhe nuk përjashtojnë faktin se për shumicën e njerëzve, orientimi seksual nuk është një zgjedhje e vetëdijshme, por një aspekt thelbësor dhe i ndërtuar i identitetit të tyre. Shumica e studimeve shkencore mbështesin idenë se orientimi seksual është një aspekt natyror dhe indikuar nga faktor biologjik, gjenetik dhe neurobiologjik që nuk janë të ndryshueshëm ose të kontrollueshëm nga individi. Në këtë kontekst, përvoja e disa individëve që ndjejnë se kanë zgjedhur orientimin e tyre seksual mund të jetë më shumë reflektim i ndikimeve të jashtme dhe i rrethanave specifike sesa një zgjedhje e lirë dhe e vetëdijshme. Kjo qasje gjithashtu nxit diskutimin për të bërë një dallim të qartë midis orientimit seksual, si një përbërës i ndërtuar dhe i natyrshëm i identitetit të një individi, dhe sjelljes seksuale, e cila mund të jetë më e ndikuar nga zgjedhjet personale, normat shoqërore dhe rrethanat specifike. Ndërsa sjellja seksuale mund të ndryshojë në varësi të faktorëve të ndryshëm, orientimi seksual si një aspekt më i thellë i personalitetit dhe identitetit të individit mbetet një nga fushat më komplekse dhe të ndërlikuara të studimit dhe kuptimit njerëzor. Argumentet për orientimin seksual si një çështje biologjike. Pavarësisht nga argumentet që sugjerojnë se orientimi seksual mund të jetë një zgjedhje e vetëdijshme, shkenca moderne ka ofruar një pamje më të ndërlikuar dhe komplekse. Studimet gjenetike, neurobiologjike dhe hormonale kanë treguar qartë se orientimi seksual ka komponentë të forta biologjike që ndikon në zhvillimin dhe shprehjen e tij. Këto gjetje kanë hedhur poshtë idenë se orientimi seksual është thjesht një zgjedhje apo rezultat i ndikimeve mjedisore dhe sociale, duke theksuar rolin thelbësor të faktorëve biologjik në formësimin e preferencave seksuale të individëve. Një nga provat më të rëndësishme për këtë është studimi mbi binjakët identik. Këto studime kanë treguar se ka një komponent gjenetik të lidhur me orientimin seksual. Për shembull, në studimet ku të dy binjakët janë homoseksual, shkalla e përputhjes së orientimit seksual midis binjakëve identik, të cilët ndajnë të njëjtin ADN, është dukshëm më e lartë se sa midis binjakëve jo identik ose vëllezërve të zakonshëm. Kjo sugjeron se gjenetika luan një rol të rëndësishëm në përcaktimin e orientimit seksual, edhe pse nuk është faktori i vetëm. Përveç gjenetikës, kërkimet në neurobiologji kanë zbuluar ndryshime të dukshme në strukturën dhe funksionimin e trurit midis individëve me orientime seksuale të ndryshme. Një nga studimet më të njohura në këtë fushë është ai i Dr. Simon Levey, i cili eksploroi lidhjen midis strukturës së hipotalamusit dhe orientimit seksual. Në studimin e tij të publikuar në vitin 1991, Levey zbuloi se një pjesë specifike e hipotalamusit, e njohur si INA3, nukleusi ndërmjetës i hipotalamusit anterior, është në përgjithësi më e vogël tek burrat homoseksual sesa tek burrat heteroseksual. Ky zbulim sugjeron që orientimi seksual mund të ketë një bazë biologjike që është e lidhur me struktura të veçanta të trurit. Për më tepër, studimet kanë treguar se faktorët hormonal gjatë zhvillimit prenatal luajnë një rol të rëndësishëm në formësimin e orientimit seksual. Hormonet si testosteroni dhe estrogeni, të cilët ndikojnë në zhvillimin e trurit në fazat e hershme të jetës, mund të ndikojnë në mënyrën se si truri zhvillohet dhe si formohet orientimi seksual.
Për shembull, është sugjeruar se nivelet e hormoneve gjatë shtatzënisë mund të ndikojnë në orientimin seksual të individit, duke kontribuar në formimin e një orientimi që devion nga normat heteroseksuale. Gjithashtu, studimet mbi epigenetikën, shkenca që studion ndryshimet në shprejen e gjeneve që nuk janë të koduara në ADN, kanë sugjeruar se faktoret mjedisor, si që janë përvojat e hershme dhe ekspozimet hormonale gjatë zhvillimit fetal, mund të ndikojnë në orientimin seksual duke modifikuar shprejen e gjeneve pa ndryshuar sekuencën genetike. Këto zbulime sugjerojnë që, edhe pse genetika dhe struktura e trurit janë të rëndësishme, orientimi seksual është gjithashtu produkt i një ndërveprimi kompleks midis genetikës, epigenetikës dhe faktorëve mjedisor. Në dritën e këtyre zbulimeve, është bërë gjithnjë e më e qartë se orientimi seksual është një aspekt thelbësor i identitetit të njerëzit, i cili nuk mund të reduktohet në një zgjedhje të thjeshtë ose të ndikohet lehtësisht nga faktorët shoqëror apo mjedisor. Shkenca moderne vazhdon të thellohet në kuptimin e këtyre proceseve komplekse, duke kontribuar në një kuptim më të madh dhe më të thellë të natyrës njerëzore dhe të diversitetit seksual. Kjo njohuri jo vetëm që sfidon stereotipat dhe stigmatizimet, por gjithashtu ndihmon në promovimin e një shoqërie më të hapur dhe të pranueshme për të gjithë individët, pavarësisht nga orientimi i tyre seksual. Çështjet shoqërore dhe psikologjike. Roli i shoqërisë dhe kulturës. Shoqëria dhe kultura luajnë një rol të rëndësishëm në formimin e perceptimeve dhe normave lidhur me orientimin seksual. Për shembull, në disa kultura ku homoseksualiteti është i ndaluar ose i stigmatizuar, individët mund të ndjejnë presion për të zgjedhur një orientim heteroseksual për të shmangur diskriminimin dhe përjashtimin. Megjithatë, kjo nuk do të thotë se orientimi i tyre është një zgjedhje e lirë dhe e vetëdijshme, por një përgjigje ndaj presionit të jashtëm. Në vendet ku homoseksualiteti është pranuar më gjerësisht dhe është mbrojtur me ligj, individët kanë më shumë liri për të eksploruar dhe pranuar orientimin e tyre seksual pa frikë nga diskriminimi. Kjo sugjeron se normat kulturore dhe legjislative kanë një ndikim të madh në mënyrën se si individët përjetojnë dhe shprehin seksualitetin e tyre. Ndikimi psikologjik. Psikologjia ka treguar se orientimi seksual formohet në fazat e hershme të jetës dhe është i ndërlidhur me zhvillimin e identitetit personal. Ndërsa disa individ mund të eksperimentojnë me orientimin e tyre seksual, shumica e studiuesve bien dakord se orientimi seksual nuk është një zgjedhje e thjeshtë ose e kthyeshme sipas dëshirës. Faktorët psikologjik, si përvojat e hershme të jetës, lidhjet emocionale dhe identiteti personal, luajnë një rol të rëndësishëm në formimin e orientimit seksual. Për shembull, disa studime kanë sugjeruar që përvojat e hershme të lidhura me figura të rëndësishme në jetën e një individi mund të ndikojnë në tërheqjet e tyre seksuale. Megjithatë, këto ndikime janë shpesh të ndërthurura me faktor biologjik dhe shoqëror. Ndikimi i diskriminimit dhe paragjykimeve. Diskriminimi dhe shëndeti mendor. Një aspekt kritik dhe i ndjeshëm për të shqyrtuar në lidhje me orientimin seksual është ndikimi i thellë dhe shpesh dëmtues i diskriminimit dhe paragjykimeve që përjetojnë individët e komunitetit LGBTQ. Në mbar botën, njerëzit që identifikohen si homoseksual, biseksual, transgjinor dhe quer përballen me sfida të mëdha për shkak të stigmatizimit dhe diskriminimit të vazhdueshëm. Këto sfida nuk ndikojnë vetëm në jetën e tyre të përditshme dhe në aftësinë për të shprehur lirshëm identitetin e tyre, por gjithashtu kanë pasoja të rënda për shëndetin e tyre mendor dhe mirëqenien e përgjithshme. Shumë studime dhe kërkime kanë dokumentuar ndikimet negative të diskriminimit dhe stigmatizimit mbi shëndetin mendor të individëve LGBTQ. Një nga pasojat më të zakonshme është prevalenca më e lartë e çrregullimeve të shëndetit mendor si depresioni dhe ankthi. Këto çrregullime shpesh shfaqen si rezultat i presionit të jashtëzakonshëm social dhe stresit që individët LGBTQ përjetojnë për shkak të diskriminimit të vazhdueshëm, qoftë në familje, vendin e punës, shkollë apo shoqëri më gjerë. Përjetimi i diskriminimit mund të çojë në një ndjenjë të thellë të izolimit dhe vetmisë, që shpesh shkakton një ndjenjë të humbjes së shpresës dhe rrit rrezikun e zhvillimit të depresionit. Përveç depresionit dhe ankthit, individët LGBTQ janë gjithashtu më të prirur ndaj zhvillimit të problemeve të tjera të shëndetit mendor, përfshirë çrregullimet e stresit posttraumatik (PTSD), si pasojë e përvojave të tyre me dhunën dhe ngacmime. Në disa raste, diskriminimi dhe paragjykimi i vazhdueshëm mund të rezultojë në internalizimin e homofobisë ose transfobisë, ku individët fillojnë të zhvillojnë ndjenja negative ndaj vetes për shkak të identitetit të tyre seksual ose gjinor.
Kjo gjendje e veturrëties mund të çojë në probleme të rënda emocionale dhe psikologjike, duke përfshirë edhe mendimet dhe sjelljet vetvrasëse. Një tjetër aspekt i rëndësishëm është se individët LGBTQ shpesh përballen me sfida në aksesin e kujdesit shëndetësor dhe mbështetjes së duhur për shëndetin mendor. Stigmatizimi brenda sistemit të kujdesit shëndetësor mund të pengojë individët të kërkojnë ndihmë ose të marrin trajtimin e nevojshëm për çështjet e tyre të shëndetit mendor. Frika nga diskriminimi ose keqtrajtimi nga profesionistët e shëndetit mund të çojë në një hezitim për të kërkuar ndihmë, duke lënë shumë individ pa mbështetjen e nevojshme që mund t'i ndihmojë ata të përballen me stresin dhe sfidat e përditshme. Përtej ndikimeve të drejtpërdrejta në shëndetin mendor, diskriminimi dhe stigmatizimi ndaj komunitetit LGBTQ kanë edhe pasoja të gjera sociale dhe ekonomike. Individët që përjetojnë diskriminim shpesh përballen me sfida në punësim, qasje në arsim dhe në sigurimin e një strehimi të sigurt, duke ndikuar negativisht në cilësinë e jetës së tyre dhe në mirëqenien e përgjithshme. Ky përjashtim social dhe ekonomik mund të kontribuojë më tej në përkeqësimin e shëndetit mendor dhe në përjetimin e një cilësie jete të ulët për shumë njerëz LGBTQ. Në përmbledhje, ndërsa ka pasur përparim në drejtim të pranim të diversitetit seksual dhe të drejtave të individëve LGBTQ, diskriminimi dhe paragjykimet mbeten një sfidë e madhe që ndikon thellësisht në shëndetin mendor dhe mirëqenien e këtij komuniteti. Është thelbësore që shoqëria të punojë për të eliminuar këto bariera dhe për të krijuar një mjedis më të sigurt dhe mbështetës, ku çdo individ, pavarësisht nga orientimi seksual apo identiteti gjinor, të ketë mundësinë të jetojë një jetë të plotë, të shëndetshme dhe të lirë nga frika e diskriminimit. Pranimi dhe mbështetja shoqërore. Në anën tjetër, pranimi dhe mbështetja shoqërore kanë një ndikim pozitiv në mirëqenien e individëve LGBTQ. Studimet kanë treguar se individët që marrin mbështetje nga familjet dhe komunitetet e tyre janë më të lumtur dhe kanë një shëndet mendor më të mirë. Kjo nënvizon rëndësinë e krijimit të një shoqërie që pranon dhe mbështet diversitetin seksual. Zgjedhje apo identitet? Në dritën e argumenteve të paraqitura më sipër, është e qartë se orientimi seksual është një çështje komplekse që përfshin aspekte biologjike, psikologjike dhe shoqërore. Ndërsa disa individ mund të ndjejnë se kanë zgjedhur orientimin e tyre seksual, kërkimet shkencore sugjerojnë se orientimi seksual është më shumë një aspekt i ndërtuar i identitetit tonë, i cili formohet nga faktorë të ndryshëm dhe jo një zgjedhje e lirë dhe e vetëdijshme. Në përfundim, pyetja nëse të lindurit gay është një zgjedhje kur zgjedhët ju të jeni heteroseksual, mbetet një debat i hapur, por studimet dhe përvoja njerëzore sugjerojnë se orientimi seksual është më shumë një pjesë integrale e asaj që jemi, sesa një zgjedhje që mund të bëhet ose të ndryshohet në mënyrë arbitrare. Kjo nënkupton nevojën për një pranim më të madh dhe një respekt për diversitetin seksual në shoqërinë tonë, duke njohur dhe pranuar se të gjithë njerëzit kanë të drejtë të jetojnë dhe të duan pa diskriminim dhe paragjykim. Perspektiva të ardhshme. Hulumtime të mëtejshme. Për të kuptuar më mirë natyrën e orientimit seksual, nevojiten më shumë hulumtime të ndërdisiplinore që përfshin gjenetikën, neuroshkencën, psikologjinë dhe sociologjinë. Këto hulumtime mund të ndihmojnë në ndriçimin e mekanizmave të ndërlikuara që formojnë orientimin seksual dhe të ofrojnë një kuptim më të thellë të diversitetit njerëzor. Edukim dhe ndërgjegjësim. Një nga mënyrat më efektive për të luftuar diskriminimin dhe për të promovuar pranimin është përmes edukimit dhe ndërgjegjësimit publik. Edukimi për diversitetin seksual dhe të drejtat e komunitetit LGBTQ mund të ndihmojë në krijimin e një shoqërie më të pranuese dhe mbështetëse. Politika dhe ligje mbrojtëse. Së fundmi, është e rëndësishme të kemi politika dhe ligje që mbrojnë të drejtat e individëve LGBTQ. Këto politika duhet të sigurojnë që të gjithë individët të kenë të drejtën për të jetuar jetën e tyre pa frikë nga diskriminimi dhe të kenë akses në shërbime të barabarta dhe mbështetje sociale.